Aktiviteti fizik mbetet një sfidë e vazhdueshme për çdo mosh dhe në të njëjtën kohë domosdoshmëri për secilin prej nesh me kalimin e viteve. Lëvizja është jetë, thot specialisti i fushës Ani Dedja, i cili nënvizon se ushtrimet në palestër mbeten baza në mënyrë të veçantë për të rinjtë që po orientohen drejt aktivitetit fizik. Mendojmë që në ditët e sotme, pra pasi periudhë gojat gjatë, domethënë me frekuentimi i të rijeve, orientimi është drejt aktivitetit fizik. Për shik këtu, do mund palestrën që është baza e mështimit fizike, ka një frekuentim goxha, një intensiv, goxha të madhë, dhe duhet jemi falendërues të gjithëve atyre që bëjnë përpjekje për t'i orientuar këta të rinj drejt një mënyre dur për të mbushur, për të ngjeshur kohën, dhe për të qenë sa më pranë, do mund të qenit shëndetshëm dhe largë veseve që përbëjnë sot një risk dhe rrezik shumë të madh. Duke filluar që nga rinia sotme dhe në vazhdim domethënë me moshat ndryshme. Është goxha për mendje kjo pjesë dhe do të jemi falënderues që sot të rit kuptojmë që në forma dhe metoda të ndryshme, mënyra të ndryshme, domethënë qoftë nga propaganda rrjeteve sociale, qoftë juaja mediatike që për të drejtën keni bërë të luat një rol shumë të madh që sot të rit e sotëm domethënë të orientohen, të dëgjojnë, të shikojnë domethënë nëpërmjet medias është një komponent shumë i rëndësishëm. Për të pasur një qasje, një jetesë sa më komode, sa më të mirë. Nga ana tjetër, pozita gjeografike e Durrësit është tepër e favorshme dhe për shëtitjen e natyrë, duke krijuar mundësi zgjedhje sipas grup moshave. Duke nënvizuar rëndësinë e ushtrimeve, inspektori Dedja thotë se shifrat tregojnë për një stërvitje nga 10 deri në 14 orë. Durrësi nga pozita gjeografike është qytet të ofron edhe stërvitje në kushte të salla të mbyllura dhe stërvitje në kushte në ambientet jashtme. Dhe po të shikojmë, domethënë, frekuentimi është goxha i madh. Unë do të marr një mesatare për sot, domethënë, një individ arrin, domethënë, të ushtrohet në palestër në javë, domethënë, arrin të bëjë 10 orë deri në 14 orë. Që seancat fillojnë nga të përditshme deri ato 2 herë apo 3 herë në javë, domethënë, po një mesatare 10-14 orë, domethënë, është shumë e kënaqshme. Duke i u përqiqur mjekësisë me lëvizjes, spitalit të Durrësit i kemi kursyer shumë shtretër, thot Dedja, duke bërë apel që aktivitetin fizik ta kthejnë në mënyrë jetese.